Pas zërave kritik, më dryshime që i ka bërë Edi Rama, Krye Ministris, vjenë edhe këndvështrimi më jashë për deri tani. Filologu holandez Vincent Gerven O.A. në një shkrim të gjatë në blogun berfrojus.com e cilëson Ramën si një njëri të frustuar. Ja si i shikona i sielit e fundit artistiket e Edi Ramës. Edi Rama duhet e jetë njëri shumë i frustuar. I frustuar për shkaktës zjedhës pashie që bëri për dretorin e Galerisë Komtare të Arte. I frustuar nga mungese e plot e vizionet e Ministrës të ti të kulturës, i frustuar nga fakti se princi i tij në kuror, kryebashkiaku që do të, të marrë detyrë në Tiranë, ka ndjeshmërinë artistike të një bretkoce. Ka qenë i frustuar saqë donte të tregonte vendit të, të tij një shembull të vetëm se si do ta dizenjonte dhe kuronte një hapësirë kulturore kontemporane. Dhe këtë vendosi ta bëjë me të vetmen ndërtesë, përveç shtëpisë së tij ku ai mund të bëjë çfarë të dojë në zyrën e tij. Në shkrimin e tij hollandezi merr në analizë edhe ndërhyrjen në fasadën e kryeministrisë. Ai e sheh atë thjesht si një punë të bërë nxitim, dhe jo në harmoni me ndërtesën historike të 1930 mjenën që me të cilën në shmarë këj vendim nga këshilë komtari i restaurimeve është e pabesueshme, besoj se dikush ka që menzitim. E në përmbledhje të gjithë frimzimit artistik të ramës në Krye Ministri, filologu Oein e mbyllë shkrymin me këto ide. Tragedia e gjithë kësaj, ërse vendi vetën ku mund të ndothë gjithë kjo, është vetë zyre e ramës dhe që shumica e gjendit të tjerë të kulturës në në e ti total, po për ende në një mediokritet për tatsë.